Me kërkes të organizatave jo qeveritare në kuvend po përgatit e ndryshime ligjore që duhet t'i shpëtojnë nga burgu qytetare që kanë shkelur orën policore gjatë pandemisë, Si pas ligjeve egzistu e që nuk kanë paguar dënimin në të holla, duhet të vojnë dënim me burg, por me këtë propozim burgu do t'u zavendësohet me dënim me kushtë. Me kërkes të deputetëve Snazha Nakali e Ska Vand Qeva nga Lesë dhe Mëja, Pan Qominov nga Grom, Syria Rashidi nga Alianca për Shqiptarët dhe Arta Bilali Zendeli nga Bëdëj, në kuvent është dërzuar propozim ligji për amnisti ku kërkohet që miratimi të bëhet me procedurë të shkurtuar. Qëllimi për të cilin dorëzohet ky propozim është të mundësimi i masës alternativ. Dënimi me të kryesëve të veprave penale, transmetimi së mundjeve ngjitëse dhe mosveprim sipas rregullave shëndetësore gjatë epidemisë nga kodi penal, që janë kryer gjatë situatës i jashtëzakonshme për të parandaluar për hapjen e pandemisë me COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut situata i jashtëzakonshme për shkak të pandemisë me COVID-19 ishte shpallur më 18 mars të vitit 2020 në periudhën prej 30 ditëve dhe u vazhdua deri në 22 qershor të vitit vitit 2020, ndryshe si stuet në propozim ligjin, nga 1 janari dhe në më 30 qërëshor të vitit 2020, në gjukatan themelore penale shku nga prokuroria themelore publike, janë dërzuar 967 fletareste penale, 1223 persona janë dënuar me gjobë për 123.000 denarve, për shkak të mos pagesës o gjobës, gjukata themelore kanë zjerë 280 vendime zëvëndësuese, me të cilë gjobë është zëvëndësuar me dënim me burg për 280 persona, pas të njëtave vendime janë dhënë 205 akte referimi për vuajtje të dënimit me burg. Kundër kësaj dukurie kishin reaguar nga Komiteti Helsingut dhe nga shoqata e juristëve të rinj duke kërkuar që ligji për amnisti të miratohet sa më shpejt.